25,2 milion dollar të përfituar nga Gjitsi në përmjet dy kompanive të ti janë dhenë duke prishur gara në tendera, duke falsifikuar dokumenta zyrtare dhe duke i shkaktuar shtetit dhe qytetarve dëmë me miliona euro. Shkelet janë faktuara nga dokumentat e publikuara dhe prokuroria duhet të nisë me njëherë timin për të quar para përgjegjësisë penale, abuzuesit e miliona eurove të taksapaguzve shqiptarë. Hedi Rama që po zhvat qytetarët shqiptarë, por qytetarët kuksian për të kaluar në rrugën e kombit dhe nuk ka ndërmend t'i lerë qytetarët e Kuksit, Hasit dhe Tropojës të kalojnë falas në rrugën e ndërtuar edhe me taksat e tyre, i tall kuksianët me premtime për abone, duke u thënë se do t'i japë pushtetit lokal 200.000 dollar, ndërkohë që vetëm një kuksianit vetëm që është i lidhur drejt për drejt me kryeministrin, Gjicit jep 25,2 milion dollar nga paratë e shqiptarëve.